Një trupi pa jetës gjetur sot në rrugën Gostivar Tetov në afërsi të Gostivarit, në bazë të informacioneve të televizionit Koha. Trupi pa jetës gjetur në orët e pasdites. Nga policia Tetovës nuk dëshirojnë që të japin informacione, ndërsa kryeshefi i policisë të Tetovës nuk deshi që as të thrasin në telefon, edhe përkundër faktit se zëdhënësi vetëm i policisë të Tetovës Marian Josifovski është në pushim vjetor. Atëherë pyesim kryeshefin e policisë të kush duhet të drejtohemi për të marrë informacione në lidhje me rastin në fjalë. Në bazë të informacioneve të televizionit Koha, bëhet fjalë për RK rreth 55 vjeçar banorit e Tetovës.